Po është pozitive, Karamuça, që njerëzit vlerësojnë që sot jemi më mirë dhe mendojnë që 5 vitet e ardhshme do jemi edhe më mirë, pavarësisht se mbase nuk e kanë pasur shumë të qartë drejtsinë që marrin ata në dyert e gjykatave dhe drejtësia që jepet për nivelet e larta të. Reforma në drejtësi që ndërmor iku vitet 2016 e tutje, e futi edhe popullin shqiptar përpara një impakti dhe një mentaliteti të ri. Se deri ne tashmë të gjithë, domethënë perceptimi jonë si Doksoni, Carolli për Liza në botën e çuditëra. Dhe na duken çuditëra akoma këto, që si ka mundësi akuzat u ngritën për nivele kaq të larta politike. S'kishin ndodhur përpara, shumë rrallë që nga koha e kryeministit Nano, 94, 93, 94 s'kishte pasur të tilla gjëra. Pra, por duhet të vim në nivelin e perceptimit që këto janë gjëra normale. Kjo është një drejtësi normale që funksionon dhe duhet të funksiononte me kohë, kështu siç është sot. Pra do vinë në normalitet dhe kjo. Do eci përpara. Pra, pse? Sepse është në vijim. Drejtësia është e vërteta në veprim. Qartë. Kaq, kështu që edhe ato shifra do fillojnë të rriten ose do ulen, do kenë luhatet e tyre sipas perceptimit gjithë secilit për të qenë simpatizant i dikujt, mbrojtës i dikujt, lidhjet e dikujt etj. Po, në përgjithësi, mendimi im, fakti që ka ndryshuar dhe ka kontrast shumë të fort, tregon që jemi në rrugën e mbarë. Le t'i lëmë këto institucione të punojnë, mos t'i bëjmë shëndrysni, mos t'i intimidojmë gjithë kohën, ka procedura se si garantohet vendimi dikujt, akti dikujt, dhe pastaj në fund do të shikojmë. Por, ju thash, në momentin që fillojnë dhe dalin letra, dokumenta, kompromentus, atëherë ta kemi shumë problem edhe këto sondazhe që bëni. Do të shohim. Në çfarë sensi? Do kemi problem thjesht për... Jo, në sensin e integritetit të tyre. Okej, kuptoj. Deri atëherë ne do merremi vetëm me punën. Do të merremi me individët, i lëmë të punojnë. Por në momentin që dalin gjëra të papëlqyeshme, do kthehemi te individët dhe do ata do pasojë të anjollosin gjithë institucionin. E kuptoj.